Kaçı tuvalet önce orada sen mi? Bu. Sert. Nëse nëjmë me zgjuhën netin e qytetarëve kudën bëllë shqiptarëve që demonstrojnë kundër i gjukatës speciale dhe për vlera humane. Oshtë moto svidimi për Evropën e bashkume dhe paqë në botë, ne i bëjmë thirje gjithë spektrit politik dhe njëzve turët në bashkume në këtë mision, unë do të rri një avë ditë këtu me një letë të bardhë dhe me thirje me nëni pozitiv, shkru një dishka mirë, fol një dishka mirë për këtë vend. Edhe i ftojmë këtë diasporën shqiptare ku do që janë, unë do të rrinë javë ditë këtu që me 21 vjetor ftojnë shoqata ekologjike, shoqata humanitare që të bashkohen këtij aksionit, edhe me 21 vjetor që donë Zoti dhe institucionet shtetërore në Kosovë edhe spektri politik edhe shoqatat të organizojmë një beslidhje ku do të betohem që do të ndahemi nga fjala e keqe, nga gjitha ato që pe keqësojnë situatën në këtë vend. Kemë kërku për shumë shëqata dhe nuk janë të interesume edhe ata që kanë viktimat. Me gjithatë, unë nuk po dorëzohem, unë kam shkrujt edhe një liber, quhet Ebdia, shkenca mbi energjinë pozitive, synojmë që Kosova të njëhet si vend paqësor, ato flitet për shërimin e qytetarve, forma e shërimit, si mundën më këthy me menu pozitiv, me vepru pozitiv për të mire në natyre zë shëqëriz. Që kjo vend bot, vend ta kemi qytetarëve të vullnetit mirë, e di që ju ka hupë komplet vullneti, nuk kanë forcë më me lëviz, është diçka hynore, është diçka shpirtërore që më ka detyru edhe ka funksionu, unë jam i certifikum shërim natyrorë, regi japonez, kam përnu për para, kam pas praksimin, kam qëshu dhe njës paralizum, e kam hap një ordinancë të edhe një zyre për bamirësi kush ka nevoj që ka smundje. Vullnetarisht në veqin ke marrë me dëshmu se energjia pozitive funksionon edhe kjo është një haptutje që këtë djeni, tja për cilin brezave të ri edhe Kosova të botë që njëzit nga gjithë botë a këtu të vinë edhe të gjenë një shërbim i cili është human edhe është njerëzor.